Një vit sfide cilësojnë specialistët e shëndetit mendor vitin 2022, jo vetëm për shkak të përballimit të periudhës post-Covid, por edhe të përkesimit së gjendjes social-ekonomike. Kjo është reflektuar edhe tek nevojat për ndihmë të specializuar. Sot në ditën botërore të shëndetit mendor, neuropsikiatri John Preci thotë se çdo ditë pranë kësaj qendre asistohen të paktën 30 persona. Natyrisht që ky vit ishte një vit sfidesh, një vit pandemie apo post-pandemie, e cila pati mjaft komplikacione, sidomos në lidhje me komplikacionet kronike që lidhen me skalimin e kësaj smundje botërore, por që edhe normalisht trendi në rritje i problematikave që ka ky komunitet dhe që rritet dita ditës dhe nga vitin vit nevojat, asistenca, nevojat ekonomike, problemet sociale etj. Etj. Mesatarisht ne asistojmë në rreth 30 veta në ditë, që i bjen 500-600 veta në muaj. Natyrisht shumica e këtyre janë patologjitë smur kronik që vinë në shërbime të caktuara, këshillime, diagnostikime, rinovim të mjekimit etj. Etj. Por në këto kanë një përqindje të caktuar raste të reja, të cilët vinë diagnostikohen dhe marrin shërbime të caktuara. Më të shpeshta janë rastet e përjetimit të ankthit, të cilat në rast agravimi dhe mos konsultimi në kohën e duhur bëhen të rrezikshme për shëndetin. Rastet më të shpeshta që na vijnë çdo ditë këtu janë rastet akute që janë çrrimet e ankthit, depresionit, po sigurisht pastaj smundja kronike është gjithmonë ka atë konstantën e vet që ka nevojë për ndjekje kronike periodike sipas gjendjeve, sipas sezoneve. Preci sërish apelon për më shumë vëmendje edhe nga ana institucioneve dhe ministrisë përkatëse. Emergjente paraqitet situata në mungesë të specialisteve dhe të qendrave të shëndetit mendor, ku në të gjithë rajonin e Veriut, qendra në Shkodër është e vetmja. Sistemi ka problemet e veta të funksionimit, të plësimit nevojë me burime njerëzore të specializuara, apo plësimi i nevoja me hapin e qenë alë treje në për qarqet e tjera të Veriut, edhe të mos ngarkohemi ne si qendër dhe ullim pas të vëmenjen për smunit, për komunitet e smunit, për që ne imi këju që në këmim, që është qytetin Shkodrës dhe bashkë me Vatina. Në rajonin Verior, pra në qëndës të shëndet mendor, paraqiten të paktën 500 deri në 600 vizita ambulatore, një pjesë e tyre për konsulta, rivlerësim të gjendjes së mëparshme apo dhe rastet e reja që kanë nevojë për ndihmë mjekësore.